Shqipërinë me 4 milion shqiptar plus dhe do t'i dëgjoni. E para, e dyta. Nepotizmi është i problemi i madh për shoqërinë tonë. Jemi në këtë situatë ekonomike sociale se janë 500 lidhje nepotike në tatimet dogana. E në qofë se ne nuk të regojmë vullnetin tonë kundër nepotizmin, parti, si do të besojnë e shqiptarët nesër që ne do të realizojmë nga 27.5%, 28% që realizojmë të ardhurat në produktit të brendshëm bruto në 21, 22, 23% si që realizojnë Malizi, Serbia dhe Bosnia. E po, kjo 14% që është 3.3 miliard euro në vit, në i mandat qeverisës është 13.3 miliard euro. Si do realizojnë, ne? Duke vut edhe burin edhe gruan në dogana? Në tatime, edhe kunatin, edhe kunatën. Zotin Meta, lutem, lutem, lutem. Të lutem, të lutem. Nuk e nini dhe potim ju lutem. Monika Kryemadhi është më e mbrojtura nga neni ndaj nepotizmit. Pse? Sepse duke qenë ish kryetare partisë, ajo automatikisht është antare komitetit drejtues kombëtar. Duke qenë deputete sot, duke qenë deputete edhe nesër, ndoshta, sepse kjo nuk varet nga unë, varet nga Partia e Lirisë, varet edhe nga kontributi i saj në parlament, ajo përsëri është automatikisht antare komitetit drejtues kombëtar. Fal, në kryesi jemi të dy të barabartë. Edhe unë, edhe Monika. Në rast se ai dëshiron të qëndrojë në kryesi, ne votojmë të dy, edhe unë respektoj çdo vendim të forumit të partisë. Jemi në rregull këtu. Tani, më dëgjoni me vëmendje, me çikën hallën e Monikës ju. Me çikën hallën e Monikës ju. Nuk dinte Stalini. Nuk dinte Stalini ti shpëtonte jetën djalit tij që e morën peng gjermanët. Ka u thaj e tyre, generalve. I thanë, të lutem, kur ti pësha ti e ke drejtë të më ndëpërë. Baroj, unë vazhdoti. Qari tha Stalini generalve, lezoni Montefiorën. Montefiorën. Lezoni, jo, s'ka lidhe me zonë Kryemadhi kjo. Qari tha Stalini generalve. Kur vajtën e i thanë, e shpëtuam Vasilin, i thanë. Si e shpëtuat ju? Hitler i thanë, kërkon von Paulin. Kërkon von Paulin. Generalin e Stalingradit. Si shkëmbim. Dhe ne tha, do t'a shkëmbim me Vasilin. I tha kë, po ju në cilën akademit bashkimit sovjetik keni mësuar që një general këmbet me i kapter. Ata ngelën, regullat e luftës ta nuk ndryshojnë as për Stalinin. Mas lufte, i thonin këta general ta, asti nuk e shpëtuan Vasilin. Mbyllën i gojnë ju tha, nuk ju dhim se t'juve djalim tha, më shumë sa unë tha. U të lutem. Unë Vasili dha mund të shpëtoj dha, po mund të humbja luftën dha, se s'kisha moral të mbaja fjalime miliona nënave sovjetike që i kishin djemë të atje. Ju kujtoni, fal, se të thoni që Stalin ishte diktator. Po që qëllit, që ishte? Se budalaj dini ju që qëllin, që e qoj qunin të tito e qoj qunin. Në male, të lutem, në male, atje. Të lutem. A e dini budalaju atë Churchillin që të qoj qunin në Jugoslavi, në malë atje me Titon. Pse qoj? E qoj atje që të vriteshin sam shumë Gjerman, në mënyrë që a i të fiton dhe luftën me Gjerman, dhe bëjo. Kushe ka marrë penjë, Monika Kryemadhi? Askush. Nepotizmi është problem i madhë në Shqipëri dhe kjo nuk ka lidhje me Monikën dhe maskën tjetër, por problemi i madhë juni është që nepotizmi u këthyje në problemin më të madhë për lëvizjen rinore për integrim e cila në dy muaj do tjetë organizata më e fort si që ka qënë para 7 djetës. Në keni prisë e mund t'ja u marë Monika Kryemadhi partinë? Në kamë. Tani, falë. Churchilli, thonë i them të histori